Unë e them këtë gjë sot, jam mendje hapur edhe në mosha të rritura, mature. Pa tjetër, ka një fillon menopauza për gruan dhe për mashkullin fillon andropauza dhe ka një çrregullim të sistemit hormonal, një rënje të... Kur të dhëm koka pi aspirin, ne edhe për këtë gjë ka zgjidhje. Jo, por është mirë që lidhja të mos ketë edhe të eksploroj seksualisht. Pra, çiftet të jenë open mind, të kenë kulturë dhe informacion. Të njohësh mirë trupin tënd dhe të mos kesh turp dhe droje nga partneri që të kënaqësh trupin tënd dhe nevojat që janë nevoja bazike. Është i famshmi Maslow e ka thënë, pjesa e piramidës së nevojave, vija e parë është seksi, ujë, ushqimi. Për këtë ka nevojë. Po kur kanë diferenca të mëdha, nëse ky do të kthehet në një problem. Është një handicap shumë i madh. Absolutisht. Është handicap. Ka njerëz që kanë një integritet moral shumë të lartë, që vrasin veten e tyre, e thënë kjo në thonjza, u mbasin dhe jetën seksuale, që nuk është e drejt, sepse është e shëndetshme dhe është e domosdoshme, dhe për të mbajtur këtë lidhje. Ka aksidente, ka demotivime, mund të ketë probleme psikologjike të çiftit, mund të ketë probleme që vinë nga marrëdhënia financiare, biznesi nuk shkon mirë, hallet e familjes, nga një fëmijë i smur, etj. Nga një presion që vjen nga jashtë, jo vetëm brenda familjes. Kështu që për ta kuptuar tre elemente, ushqim, ujë dhe seks, qëndron këtu, jemi dakord? Edhe oksigjen, edhe oksigjen.